Donaldit I ndodh e papritura sot në Big Brother VIP në ditën e ditëlindjes së moderatores Bora Zemani. Donaldit I hyn në Big Brother tre persona të cilët vinë me parashute me mesazhe mjaft domethënëse. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe sidomos për moderatoren Bora Zemani. Dashuria nuk duhet të jetë kurrë një sekret. Donald fans 9 janar. Ka qenë njëra nga broshurat çfarë ishte shkruar për Donaldin ditën e sotme. E dyta ka qenë The world is yours, Donald Demi, jepi gaz. Dhe parashuta tjetër e cila nuk u identifikua shkrimi saj pas ishte një lartësi akoma më të madhe, por dim të themi që fansat Donald Bora ditën e sotme kanë qenë shumë pranë tyre, duke dhënë mesazhe për të gjithë banorët e shtëpisë, e sidomos për Triksën. Ajo ishte personi që duhet të dëgjonte dhe të shihte se çfarë ndodh jashtë.